Kutin apo rrotën e fatit? Cilën e zgjedh? Rrota e fatit, hajde japi shkruar. 20 euro. I gëzofsh, i ki prej supersimit. Pas ke fat, sot ku ka kon dita jote me fat. Jam shumë e pafat, mirë po kësaj radhe do t'ja lënë e dorë Dionit. Dion, hajde të rrotullaja. Hajde Dion, shpejt. Hajde, shpejt, forca. Shpejt. 300 giga, ua, bravo Dion, çak. Të lum. Kontaktoj këto edhe më ndej ja u përcjellin në drejtë. Faleminderit Urime o shumë. Dion, pas ke shumë fat, bravo. Faleminderit. Të 50 giga. Qa, i gëzofsh. Hajde. 50 50 giga. Se bune këtë ftyrë. Jo, për do ishta pore. Pare pare, na iku me një pare. I gëzofsh, prej Faleminderit. super sem. A kështë dasht me di qa ka qëtu mrena në kuti, apo merr kutin, apo do me provu rrotën e fatit. Kuti, Kutin. A je i sigurt? 100%, 100%, marra. Hajde. Hape. s'ka kur që. Hape çka ka? Ua, qa ke fitu? 30 giga internet, i gëzofsh. Oh, po. Nuk e dihet. Nuk e dihet. Po, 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 po. 200. 20 giga internet. Qa, e gëzofsh prej Jo, supersimit. faleminderit shumë. Faleminderit shumë ty. Edhe po që fat. Shkarkoj aplikacionin e Supersim edhe fitoj 3 GB dhurat që mundesh mi përdor në 75 vende të botës.